Brikenën, nuk e justifikoj, nuk e justifikoj. Jo, fare, fare nuk e justifikoj. Po ti më bën pyetje që duhet t'ja bësh atij, jo mu. Ti duhet t'ja bësh pyetjet atij, atje ça ke, ça ke me mu. Bëja pyetjet atij, Mateo, jo mua. Unë të përgjigjem të them, deri kur unë jam besnike, jam besnike ortakërisë, dhe me sa duket, me sa duket momentin që ai hedh poshtë, po pra, e ka hedh poshtë Juelën, E ka hedh poshtë Juelën, e ka hedh poshtë Juelën, në rregull, në rregull, edhe ça, edhe ça, do të vesh faj mu se më ka hedh poshtë keq, po jo mor jo, jo, absolutisht, jo, jo, nuk jam ndi unë deri në atë moment me atë lloj llafi, jo. Tani, a e kupton që të ka përdorur moj vajzë e dashur? Ai pretendon që kjo e ka përdorur. A e kupton që e të ka përdorur ty? Kurrë, unë ta kisha përdorur, unë s'e kisha mbrojt, s'e kisha mbrojt unë. Ai Sade të ka përdorur ty. Për ta arritur deri në finale. Ai Sade të ka përdorur ty. Më falni, unë duna me jap dorëheqje prej kësaj pune, s'jam tu bo kurgjo. Llogaritni. Unë ta kam thënë, ty të janë verbu sytë nga ai, nga mbështetja e tij. Nuk më janë, jo, Mateo, unë e kam vendos, unë e kam zgjedh njeri i dashur, E kam zgjedh, kaq, dhe nuk e kam zgjedh për arsye madhore, e kam zgjedh thjesht sepse në atë moment m'u dukte ashtu që ti rrije absolutisht asnjë lloj loje se pastaj unë kam pas njëjtit unë debatet e mia me Selinin i kam bë mbasi ajo është nda me Mirin, me argumentat e mi. Debatet me ty i kam bë me argumentat e tu se ne kemi pas afrim unë s'kam.